Përshëndetje miq. Po vete sërish te kryeministria, filloi shiu, sigurisht sot s'kam çadër, s'kam uh, plasmas. Për ata që më kanë pyet si jam, jam mirë. Më bënë skanerin, mirë jam, mirë, nuk ka ndonjë. Po shkoj aty sepse unë besoj që kjo është betejë që duhet vazhduar. Sot i çova një shkresë tjetër njoftimi uh, policisë se sipas vendimit të gjykatës kushtetuese vetëm njoftim duhet të bëj. Njoftim për për protestën që do bëj, më kupton? Dhe më kthyen përgjigje që nuk jepet leja, ndërkohë që nuk lejohet leje. S'ka nevojë për leje, se unë do kaloj, jam qytetar i lirë. Domethënë, vendimi i gjykatës kushtetuese thotë nuk ka nevojë për leje. Thotë që çdo qytetar proteston i lirë. E, kaq, thjesht njofton. Tani këta thonë do të procedojnë penalisht. Po tek u bënë 3, le të bëhen dhe 4, le të bëhen 5, 15, 20, 30. Unë po protestoj si njeri i lirë. Në shi, do thoni ju pse e bën këtë. Po, e besoj këtë që bëj, që ky vend ka nevojë që mos nënshtrohet. Ta ndërtojë kulturën e reagimit të qëndresës të përballjes me çdo çmim, edhe me çmimin që mund të rrimë në shi sot pa plasmas. Kështu që le të vijnë të më marrin prapë, të më rrahin, nuk ka problem. Këta kanë 10.000 policë, janë më të fortë se unë. Ajo që kam unë në dorë është një karrige Një çadër. Më fal. Kaq kam në dorë. Një karrige, një çadër edhe do rri këtu. Si një dëshmi ndaj një shoqërie që po i nënshtrohet një frikacaku. Edi Rama është frikacak. Se fshihet pas uniformës policisë së shtetit për të dhunuar njerëz të lirë. Njerëz që nuk i kanë vjedh kësaj republike. Dhe e bën dhunën për të mbrojt hajdutërinë e vet. Kështu që unë si Adriatik sot i kam dërguar policisë prap njoftim që do vi këtu. Ka kthyer përgjigje nuk lejohet se pengon qarkullimin. Ja qarkullimi ku është atje, ecën, vazhdon. Edhe në trotuar kalojnë njerëzit. I bëj me dije qytetarëve që sipas vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2021, dhe ju jeni gazetar mund ta verifikoni, nuk kërkohet më leje për të bërë protesta. Nuk ka nevojë për leje, mjafton të njoftohet. Të thuhet që në këtë datë, në këtë orë, do zgjas kaq, do bëj kaq. Unë e kam njoftuar. I kam njoftuar që sot prap do vi këtu. Do thoni ju sa do rrish, po ndoshta deri në 3 të mëngjesit, se mund të lagem, mund të bëhem ujë edhe s'kam ç'bëj. Do vi prap nesër. Kaq kam në dorë, kaq bëj. Në një republikë që me ç'duket Edi Rama pasi vjedh pa ndalim në vend t'i vijë turp që të dalë rrugëve bashkë me këta që na vjedhin, Kanë guximin të vijnë të dhunojnë qytetarët. Kanë guximin të vijnë të sillen në mënyrë banditeske. Dhe kush ai që këtë bulevard e ka bllokuar me çadër mijëra metra katror, duke bllokuar jetën e Tiranës. Nuk del dot një qytetar sot në Tiranë thotë që nuk kam shkuar dot në punë se më pengoi Adriatiku. Nuk shkova dot në vaki se më pengoi Adriatiku. A nuk shkova dot në dasma, nuk kapa dot avionin a. S'ka. Se s'kam si t'i pengoj, ja ku kalojnë, aty kalojnë, edhe këtej nga pas. Dhe Edi Rama që bllokonte bulevardin me çadrën e madhe, se ai e ka vendos precedentin e çadrës, nuk e kam vendos unë. Ai tani vjen, dërgon këta si bandit, kur ikin populli, kur ikin mediat, në mes të natës, dhe rrezikon dhe jetën e njerëzve. Shyqyr zotit nuk ndodhi gjë, se po të kish ndodhur gjë do e shikonin sa trim ishte Edi Rama pastaj. Falë zotit nuk ndodhi gjë. Ky trim i madh. Që i duket Republika si pronë private. Ne nuk kemi të drejtë të protestojmë, Edi Rama ka. Ta bllokojë bulevardin me çadra, ne jo. Pse? Çfarë po i bëjmë Edi Ramës? Ne po i themi që ke vjedhur bashkë me kolegët e tu. Ka vjedh Republikën. Nuk e them unë, e thotë prokuroria. E thonë vendimet e gjykatave. Ça po i themi ne? Që nuk mundet të kapesh duke vjedhur Republikën dhe të kesh. Një rezultat më të mirë në zgjedhje. Kaq, këtë po u themi, kaq. Kaq e thjeshtë. Ju jeni dëshmitar si gazetar. Një muaj, një muaj rresht. Është thyer ndonjë lule këtu nga ne? Një lule. Ndonjë xham është thyer. Po ndonjë molotov është hedhur. Po ndonjë gur trotuari është shkulur. Po kur bëjmë protestën kemi lënë ndonjë mbeturinë pas. Asnjë gjë nga këto s'e kemi bërë. Prap dhunë. Pse nuk bëhet gangster ai të bëjë dhunë në raste të tjera? Po vjen në mes të natës kur janë pak protestues. Pse nuk e bën kur janë shumë? Se është frikacak. Kështu që Unë personalisht të nderuar qytetarë nuk i kam marrë kujt përsipër gjë. E bëj këtë protestë për të qenë i qetë me veten time edhe me vajzën time me thënë të drejtën edhe me njerëzit që besojnë te ajo që bëj. Pastaj shoqëria e di vetë. Unë mendoj që në këtë vend ka shumë për të protestuar. Pa ndalim. Dhe kjo nuk është Republika e Edi Ramës, kjo është Republika jonë, Republika që na lanë trashëgim gjyshërit tanë, që luftuan për këtë Republikë, që i dhanë pavarësinë, i dhanë çlirimin. Bravo. Unë nuk e di a kanë luftuar gjyshërit e Edi Ramës, të mitë kanë luftuar, me thënë të drejtën. Kështu që më takon Republika pak më shumë se Edi Rama, me thënë të drejtën. Edhe nuk e pyes fare, as Edi Ramën, edhe as shërbëtorët e tij që mbajnë uniformën e policisë së shtetit. Duan të më procedojnë, një herë, dy, 30, sa të duan. 30 nga një çdo ditë le të bëjnë. Le të jem unë mo delekuent i madh. S'ka gjë, këta që vjedhin, Edhe kapen me nga 53 milionë euro hajdutëri, këta le të jenë ministra dhe zëvendëskryeministra dhe ministra dhe, dhe deputetë. Unë që rri dhe protestoj kundër këtyre, procedohem çdo ditë. Në rregull, le të procedohem. Ky nuk është problem personal, nuk e kam fare merak këtu. Dekorata, janë dekorata. Kjo është çështje e shoqërisë. E një shoqërie që s'mund të dëshmojë që vijnë 300 policë këtu përballë 15 vetave për të heqë çadrat. Se nuk erdhën kur ishte shumica e popullit, erdhën kur ishim ne, pak. Dhe vijnë dhe tërheqin atë pa njoftuar, pa gjë vjen. Procedura, unë jam avokat, procedura e ligjit është e qartë, rregulloret janë të qarta. Vjen drejtuesi i parë, ai që udhëheq togën e shërbimit e thotë zotri, ke shkel ligjin këtë këtë këtë, hapu se do bëhet ky veprim. Si vjen policia e tërheq, bie bombula e madhe e gazit Në asë poshtë. Po të kish ndodhë gjë, ku do vente Edi Rama pastaj? Trimi i madh Edi Rama, ku do vente po të kish ndodhë gjë? A? Se ça i duket atij, se jemi njerëz pa njerëz ne? Se jemi kështu që mund na marrë nëpër këmbë ai? E ka gabim po e mendon ashtu. Po e mendon ashtu e ka shumë gabim. Ja kështu, Osman, i dashur Osman, jemi rrit bashkë shesheve. Do vazhdoj kështu. Se unë e quaj detyrë qytetare këtu. Kështu mu, nuk më lën plas mas, nuk më lën ngrohtë, se do rri këtu. Sot kam vesh dhe një palë kështu nën vete që të jem më ngrohtë. Sa të duroj. Deri në 3 të mëngjesit, deri në 4, ndoshta deri në mëngjes, ndoshta deri nesër, pasnesër, nuk e di tani, unë kaq kam në dorë, do bëj sa kam në dorë unë këtu. Do rri këtu, do mbaj çadrën, do rri. Këtyre të tjerëve do u them ikni që të gjithë. Do u them ikni sepse Kanë kthyer përgjigje që do i çojnë të gjithë në komisariat dhe do i procedojnë. Me urdhër të Edi Ramës. Tani le të më procedojnë mua çdo natë, këta do vinë këtu një në këta do vinë një në ditë. Do vinë mbas dite të bëjnë atë forumin qytetar, ja si sot. Edhe do rri unë këtu, jo si mendjemadhësi, por nuk dua të imponoj njeri domethënë. Po flas për veten time, këta e dinë vetë. Por kjo histori nuk mund të vazhdojë kështu. Çfarë janë këta ore, vjedhin këta ore. Qindra milion euro koncesioni atje dhe nuk hedhin një dorë kripë ore, edhe vriten njerëzit. Edhe nuk kanë pikën e turpit, na bëjnë dhe moral. Kapen duke vjedh miliona e dhjetra miliona euro edhe duhet kemi ne turp të protestojmë. Fusin dhjetra mijëra patronazhistë që komentojnë në rrjete sociale për ta nxirë çdo gjë, për të vrarë çdo reagim dhe këta që kanë të nderuar këta bëjnë mbrëmje gala këta, ndërkohë që në Vlorë nuk ka ujë. Në kohën që s'ka ujë në Vlorë, 5 ditë njerëzit pa ujë bëjnë mbrëmje gala. Ndërkohë që te onkologjiku o Osman, edhe të falenderoj që e bën atë luftë. Nuk ka ilaçe. Këta dalin na kapardisen, sikur kanë qeveris mirë. Dhe është problemi te ne, ore unë mund të kem 1000 të zeza, mo. Unë mund të jem njeriu më i papërshtatshëm. Mund të jem më i papërshtatshmi. Ë? Mund të jem më i papërshtatshmi unë. Mund të jem një njeri që nuk e di mo. Po kjo nuk e zhbën kauzën, kauza është e drejtë. Kauza është që këta nuk mund të na tallin, nuk mund të na vjedhin dhe pastaj të na dalin serbes, serbes nëpër mbrëmje gala dhe ndërkohë që problemi janë ata që reagojnë. Dhe dëgjoj lart e poshtë, po si s'mbledh ata, si s'bën këta, ça mbledhim, ishin mijëra qytetarë dje. Plus, unë kam dorë veten, unë nuk i detyroj dot njerëzit. Dhe këtu çdo qytetar duhet ta kthejë gishtin nga vetja. A është normale që të vidhemi, të tallemi në këtë mënyrë dhe mos reagohet? Ku do shkojmë? Ja iku Adriatiku, e lashë unë sot. U lodha, më thashë, ik, mirupafshim, e lashë. Do vini ilaçe në spitale, te Osmani atje që po lufton. Mirë Adriatiku si vjen. Po Osmanit që lufton atje ditë për ditë për kancerin, s'kam parë t'i mblidhet miting. Dhe ky është problemi i një shoqërie që që e ka humb nervin, që duhet të ngjallet. Po vdesin njerëz atje, e kam parë këtë, e admiroj. Jo se e kam këtu, po e admiroj. Dhe nuk vete shoqëria. Atje në Vlorë s'kish ujë. Atje lart. Atje lart prishen objektet. Tani, ju lutem tani, kjo është një shoqëri që është vrarë në thelbin e vet. Dhe kjo që unë bëj, është ekzaktësisht për këtë mo. Për të ngjallur sado pak nervin e një vendi që është marrë peng në çdo celulë. Sot kam një denoncim zonjë. I bëj thirrje drejtuesit të policisë së Cërrikut të mos shkojë në shtëpitë e atyre që kanë ardhur në protestë. Ka shkuar shtëpi më shtëpi të njerëzve që kanë ardhur dje në protestë në Cërrik. Në rregull. Punonjës policie që ven dhe u thonë njerëzve që po u pamë në Tiranë, po kjo nuk shkon tani. Tani e kuptoni ku kemi arritur tani, unë mbaj përgjegjësi për këtë që them. E kuptoni ku kemi arritur tani. Tur, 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 tur. Çfarë mban shkresa që ju ka nisur policia dhe çfarë objekte që ndalojnë dhe si vijon protesta? Bëhet qëndresë vetëm me një karrige dhe në orë të ftohta në Zonjë, unë mund t'ju vë në dispozicion ju shkresën që kemi çuar ne. Ligji për tubimet dhe vendimi i gjykatës kushtetuese numër 24 duhet të jetë i 2021-shit, ë? I muajit maj duhet të ketë qenë. Thotë qartësisht që në Republikën e Shqipërisë nuk kërkohet më leje për protestë. Mjafton njoftimi thotë. Nëse ti shkel kushtet e njoftimit, atëherë procedohesh. Pra, nëse ti thua që do ta bëj nga ora 2 deri në 4 dhe ti e bën deri në 6, ose thua do bllokoj një korsi dhe bllokon gjithë bulevardin, aty është vepër penale. Po nëse ti thua, unë do vi do rri këtu, do zë këtë cepin, s'ndalon njeri, sepse është e drejtë kushtetuese. Kush është shefi i policisë aty që më tregon mua kur do flas? Pse më me leje jemi ne në komunizëm, do marr leje për të folur, do flas sa herë të më dojë kokrra e qefit. Bravo! Ça do bëjnë këta? Do më arrestojnë mua se flas? Le të më arrestojnë më. Dekoratë më. Po pse o pak burra e gra ka pas që kanë bërë burg politik edhe kanë qenë disident. Shumë mirë mo, le të jetë Edi Rama njeriu që na bën të bëjmë burg politik. Çfarë do kem frikë unë që të reagoje, do kemi frikë ne, do na shtyp ky ne. Do qëndrosh i vetëm këtu? I vetëm, me dhe ata që duan të rrinë, unë do rri, do rri sa të mundem. Kaq kam në dorë. E bëj me gjithë shpirt. Patronazhistat ta dinë që nuk më ndikojnë fare. Madje i kanë hyrë në hak këtij vendi se hanë parat e ilaçeve të munguara atje lart. E dini ju të gjithë që janë mijëra njerëz në këtë republikë, mos të them dhjetra mijëra, po mijëra, mijëra që marrin rrogën duke ngrënë meze te lokali i lagjes. Dëgjon? Hanë meze aty te lokali i lagjes pa vajt fare në punë dhe marrin rrogën. Jeni gazetar, u jap informacion, verifikojeni. Ka mijëra të tjerë që nuk jetojnë fare në Shqipëri, fare, nuk jetojnë këtu dhe marrin rrogën në Shqipëri, sepse e duan, çfarë marifeti kanë bërë? Rrogën e merr ai që i ka fut në punë, Ndërkohë këta marrin vetëm sigurimet, e duan për efekt pensioni. Ai jeton ndërkohë në Gjermani ose në Amerikë. Dhe kjo është e vërteta e madhe. Tani ky thotë ti mos i thuaj këto gjëra, si mos i them unë këto gjëra? Unë nëse nuk i them këto gjëra kam bërë tradhti ndaj atdheut, sa kohë unë i di këto gjëra. Bravo. Të dish që ka njerëz që jetojnë në New York dhe e marrin rrogën në ujësjellës në Shqipëri dhe të mos e thuash, kjo është tradhti ndaj atdheut. Të dish që ka njerëz që punojnë në ushtri, në ushtri zonjë. Në ushtri, në polici, me radhë, në çdo sektor. që jetojnë jashtë atdheut dhe e marrin rrogën brenda Shqipërisë, e të mos e thuash është tradhti e madhe. Është tradhti mo për ata fëmijët që s'kanë ilaçe aty te onkologjiku. Pastaj kur themi ne për këto të onkologjikut na thonë bëni politikë. Po si si i bëhet kësaj? Mos t'i themi këto. Keq kur i thua, keq kur s'i thua. Kështu që në këtë kuptim është shumë e rëndësishme të vrasim frikën. Do vazhdoj, do vazhdoj, janë 13, 13 të proceduar penalisht, 4 nga të cilët janë arrestuar, për prishje edhe të rendit dhe të qetësisë publike. Tani, ju që më dëgjoni, në një protestë të bërë me njoftim, si mund të prishet rendi dhe qetësia publike? Se ne ndaj vim në protestë, të prishim qetësinë publike. Ne nuk vim në protestë që të mos flasim. Bravo! Domethënë, po bëre një protestë me njoftim, sigurisht që do e prishësh qetësinë, se do bërtasësh. Në një nga format, mund të jetë dhe protestë e heshtur, po ne kemi zgjedh këtë duke bërtitur. Kështu që nuk qëndron. Dhunë ndaj pol, uh, kundërshtimi i forcave të rendit. Ça kemi kundërshtuar forcat e rendit ne? Mos erdhi ju si gazetar këtu keni qenë, keni dëgjuar ju të bëjmë me megafon ndonjë thirrje policia të thotë mos bëni këtë dhe ne s'e kemi bërë? Keni dëgjuar ju? Ligji atë thotë ligji për tubime, duhet të dalë shefi me megafon dhe të thotë tre herë. Mos e bëj këtë se je duke shkel ligjin. Ju keni dëgjuar ndonjë këtu në miting? Jo. Si e kemi shkel ligjin ne? Pse se njëri vjen dhe tjetri ikën nga policët? Po ai mund të jetë përfaqësues i bandave. I patë ju ata tre civilët vinin bënin foto. Ne nuk kishim asnjë kundërshtim të bënin foto punonjësit e policisë së shtetit. Le t'i bëjnë me uniformë. Pse duhet vi civil ai? Ku di unë kush është ai? Ai mund të jetë një anëtar i bandës filan apo Y. Edhe vjen edhe intimidon njerëzit. Dhe kanë arrestuar një ushtarak prej 18 vitesh, doktor shkencash, Ergys Uanën, që unë jam i bindur që do dali i pafajshëm, jam siç kemi dal shpesh me këta, i cili ka qenë punonjës, oficer policie, për 18 vite. Dhe është distancuar nga këta se nuk e ha dot gjuhën e këtyre. por jeton me dinjitet, kaq e thjeshtë është. Dhe vjen e procedojnë pse pse proteston kundra hajdutëve. Bravo Gysi. Bravo Gysi. Ça është kjo? Ergysi nuk qe as shoferi ndonjë nga këta të botës krimit, siç janë këta të tjerët, që i keni parë ju. Jo, Ergysi ka këtu në Bau protestë. Kanë arrestuar Avokat Alfred Matoshin. Një djalë i shkëlqyer. Ça bëri Alfredi erdhi dhe luftoi duke ngrit zërin për të drejtën. Kë vrau Alfredi? Kë dhunoi? Kë theu? Jo. E kanë dhunuar, i kanë thyer, i kanë krisur shpatullën. Erdhën dhe dhunuan, erdhën dhe dhunuan nga diaspora djalin e jashtëzakonshëm Eligert Hima. Një bashkëpunëtor me drejtësinë italiane në kuptimin e investigues atje. Qytetar dhe me shtetësi italiane. E morën atje, e dhunuan, ka një puak në qafë ai, ka bërë një ndërhyrje, as pyeti njeri fare, ore na se më vrave. Ndërkohë që nuk vërtetohet këtu të jetë bërë një gjë. Kanë arrestuar dhe Edison Haklaj, avokat. Ja, kjo ka qenë Çeta e njerëzve të rrezikshme, dy nga të cilët, tre më fal njerëz të ligjit, të katërt, se dhe Ergysi është avokat, katër avokat kanë arrestuar dje. Bravo çunave. Jam thuaj. Bravo çunave. Katër avokat. Pse? Se thonë mos na vidh. Se thonë duam drejtësi, se thonë duhen zgjedhje normale. Dhe kjo është çështja. Dhe qytetarët që më dëgjojnë duhet të kenë parasysh S'është halli i Adriatikut ky. Po ata që janë nga Thethi, kur shkuan në Theth këta dhe ua prishën shtëpitë në atë mënyrë barbare dhe e ndjenë mi kurriz, duhet të reagojnë? Unë them po. Po ata që ju janë vjedh lumenjtë, ju janë vjedh lumenjtë dhe bëhen hidrocentrale, duke u vjedhur, duhet të reagojnë? Unë them po. Po ata që janë fermerë, edhe ju janë përmbytur, të mbjellat, U janë tharë serat nga i ftohti, apo u janë djegur nga i ngrohti, nga vapa, nga, nga zjarret. Duhet të reagojnë dhe s'kanë marrë asnjë dëmshpërblim, duhet të reagojnë. Për këtë po luftoj unë. Pastaj, kanë ndërmend këta të më bëjnë kallëzime, po na një çdo ditë more. Unë ka rëndësi të mos dënohem ndonjëherë për vjedhje të lekëve të shqiptarëve, se për protesta e përballje me hajdutët çdo ditë. Kaq! Për mua është nder i madh të më procedojnë si një njeri që përballet me hajdutët. Tani unë ia kam fajin Edi Ramës që i dhanë shqiptarët 30 vjet pushtet dhe përfundoi që blejnë 10 milion euro çokollata te AKSHI, ja më thoni ju mua. Unë ia kam fajin. Unë ia kam fajin Belinda Ballukut që 53 milion euro i çon drejtim të paditur ndërkohë që te tuneli atje mungon hekuri dhe rrezikohet jeta e këtyre që na dëgjojnë. Unë ia kam fajin këtyre për 400 milion euro të koncesioneve ndërkohë të inceneratorëve ndërkohë që plehrat vazhdojnë të digjen në këtë vend. Rrugëve, ngelen rrugëve, nuk ka incenerator. Mos i themi ne këto. Unë ditën që s'i them më këto, nuk rri më në jetë publike. Madje, madje, nuk rri më as në Shqipëri, se s'kam pse rri unë në një republikë. Që njeriu të ketë frikë të thotë atë që është e vërteta. Të vërtetën, pa i rënë njeriu në qafë. A, po merresha unë ndonjëherë me Edi Ramën si individ, jo si kryeministër flas. Apo me familjen e Edi Ramës, siç ai është marrë me të mitë, dhe ka bërë shumë gabim. Këtu do qe faji im. Unë po merrem me Edi Ramën si kryeministër. Dhe në fakt, në fakt, po merrem me Edi Ramën hakshe hakshe, po merrem me Edi Ramën që ka marrë në mbrojtje Belinda Ballukun. Bravo! Dhe jo Belinda Ballukun si zonjë, si grua, si nënë, po Belinda Ballukun si ministre dhe zëvendëskryeministre që është kapur në abuzim, kaq e thjeshtë është kjo punë. Se me Belindën si njeri unë s'kam asnjë problem. Problemin unë e kam me funksionarin e shtetit. Kjo është. Ju falenderoj shumë për kohën. Këtu do rri. Është e sigurt që do më procedojnë, nuk ka problem. Se si 3 herë, si 10 herë nuk do më mbajnë 20 vjet në burg për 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 kështu, thuaj, për protestë të paligjshme. Domethënë, këtu do rri. Bazën materiale na e kanë vjedhur. Dhe janë vjedh goxha gjëra, janë, janë vjedh dhe çantat e vajzave, që kanë dhe gjëra personale. Turp e faqezezë. Më është vjedh dhe mikrofoni Osman, mikrofoni i live-it, që për mua është shumë i rëndësishëm se është si të të heq ty kamerën dhe mikrofonin. Ja unë s'bëj dot live sot, s'ka mikrofon, ma vodhën. Që në çantën e pajisjeve, janë vjedh dhe ngrohëset. Unë duhet të rrija në të ngrohtë sot, do rri në të ftohtë. U vodh dhe plasmasi. Tani, do thoni ju s'ke pse e bën këtë sakrificë. Ore, këtë sakrificë që është simbolike, unë nuk pretendoj heroizma këtu mo jo. Po kjo është simbol mo, është simbolike, njerëzit të reagojnë, të qëndrojnë kaq. Jo është Imagjinoni të mos kish shkrep asnjë armë Mujo Ulqinaku atëherë kur erdhën italianët domethënë. Paktën shkeli një shkrepi një armë domethënë. Ruajti nderin. Kaq e thjeshtë është kjo histori domethënë. Ju falenderoj shumë ju gazetarëve se në të gjithë këto halle që ka Shqipëria. Bravo, bravo. O hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, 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 o hajdut, o hajdut, o hajdut. A bëni që nga pasi të kalojnë se do thonë i penguan. Faleminderit shumë. Ka shi? Jo, s'ka shi. Po mirë, mo unë rrija me çadër, ju pa çadër? Jo, Se s'më thatë që s'kish. Ta prishe moment. Nejse do bjerë shiu. Të thash, në nëndë. Për shefin. Sa ti kishe? Sa të kaloni e semaforin. Hajde, hajde. Hajde. Nes. Them ikim një herë. Hajde, në moment do i prapë. Llogaritë mos jetë urash. Jo, jo, le të bishi. Jo, se kam. Mono.